Vendet e perëndimit dhe grupe për të drejtat e njeriut akuzuan Kinën se po dërgon miliona ujgur në kampe për shëndrimi. Qeveria kineze akuzohet edhe për shkelje të drejtave të njeriut përmes torturës, punës së detyruar dhe sterilizimit me dhunë të grave. Ne do të vazhdojmë të flasim derisa qeveria kineze të ndalë krimet kundër njerëzimit dhe gjenocidin ndaj ujgurëve dhe pakisave të tjera në Xinjiang. Ne do të vazhdojmë të punojmë në bashkëpunim me aleatët dhe partnerët derisa qeveria e Kinës të respektojë të drejtat e përgjithshme të gjithë popullit të saj, tha Linda Thomas Greenfield, ambasadore e Shteteve të Bashkuara në OKB. Pekini mohon ekzistencën e kampeve të përqendrimit, duke thënë se objektet janë qendra të arsimit profesional, që kanë për qëllim ndalimin e përhapjes së ekstremizmit fetar dhe sulmet terroriste. Kina u kërkoi vendeve anëtare të OKB-s të refuzojnë pjesëmarrje në këtë takim virtual, madje ata bën thirrje për anulimin e ngjarjes, duke thënë se është nxitur politikisht. Megjithatë, një nga diplomatët e saj, këshilltari për të drejtat e njeriut në misionin e Kinës në OKB, mbajti një fjalim të shkurtër në seancë, ku deklaroi se ishte koha për të vërtetën. Kina nuk ka asgjë për të fshehur në Xinjiang, ai rajon është gjithmonë i hapur. Mbi 1200 diplomat, gazetar, studiues nga 100 vende e kanë vizituar atë gjatë vitit të kaluar. Ne mirpresim të gjithë ta vizitojnë, por kundërshtojmë çdo lloj hetimi të bazuar në gënjeshtra dhe me supozim të fajësisë, diçka që nuk do të pranohej nga asnjë vend i pavarur. Xinjiangu është një rajon i bukur, paqësor dhe i begat. Përpjekja juaj që përmes këtij rajoni të kontrolloni Kinën do të dështojë, tha Guo Jiakun, këshilltar në misionin e Kinës në OKB. Michelle Bachelet, shefe e misionit të OKB-s për të drejtat e njeriut, ka kohë që i bën presion Pekinit për ta lejuar atë të vizitojë Xinjiangun. Në fund të shkurtit, qeveria kineze tha se kishte ftuar atë, por vizita nuk u realizua. Trajtimin e popullatës ujgure, Shtetet e Bashkuara e cilësojnë si gjenocid. Në mars, Washingtoni vendosi sanksione ndaj disa zyrtarëve të Pekinit, masa që u ndoqën edhe nga Bashkimi Evropian. SBA gjithashtu kufizoi tregtinë me rajonin Xinjiang, duke sanksionuar disa kompani kineze të akuzuara për abuzim me ujgurët përmes punës së detyruar.